ku si respektojmë dëshmor dhe martir. Ne se kemi respektu të armën e fëmijëve tanë dhe se meritojmë as lirinë. Kemi kry nga prendimi dhe në kyç radhë të shtrisë lirimtare të Kosovës. Herojnët, luftarët, dëshmorët, viktima civile e tjera, kanë hapsirat e veta. Në mesin e 86 dëshmorëve kemi edhe 15 veteranë të shtrisë lirimtare të Kosovës. Kjo duhet të ndohet, të ketë vareza të caktuara për veteranët. Ka përfundue e gjithë epoka në vitin 1999. Bras pas vitit 1999, nuk ka dëshmorë. Se cila periud i ka heron të vetë. Prandaj, duhet të jetë tjetë në vendin e merituar se cilit. Në pësa këta nuk janë në mesin e ushtarëve, tyre që e kishin edhe lider, ushtarak, shpirt në urë. Dhe kjo është pasyre e gjithë një dhe shqipërë. Po e nisim rrugëtimin e prezantimit të disa prej komplekseve përkujtimore përmes pamjeve dhe shqjellimit të ngjarjeve nga fshati Divjak i Malishevës. Ajo e Kleçkës kanë qenë ndër zonat më strategjike të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Këtu vepronte shtabi përgjithshëm i UÇK-s, mbaheshin takime të nivelit më të lartë me diplomatët europerëndimor. Për të luftuar deri në fitore. Kujtojmë edhe zërin e dëgjuar përgjatë viteve 98-99 të Radio Kosova e Lirë, valet e të cilës janë transmituar nga ky vend. Arkitekti Arianit Bytyqi kishte qenë prezent në këtë vend 23 vjet më parë. Pikërisht në këtë zonë, në këtë vend ku jemi sot, ka vepruar shtabi përgjithshëm i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Sot ai kthehet në këto hapësira që kanë mbetur të boshatisura në pritje të dorës së shtetit për të intervenuar dhe për t'i kthyer ato në komplekse përkujtimore të rëndësisë së veçantë. Në këtë vend ka vepruar shtabi përgjithshëm i ushtrisë lirimtare të Kosovës, prandaj rëndësia e kësaj zone është e madhe, është pjesë e zonës së shpallur nga kuvendi i Kosovës si zonë interesi të veçantë, që quhet shtabi përgjithshëm i UÇK-s Kleçkë Divjak, me planin hapësinor të zonës së veçantë, parashihet që këto objekte të konservohen, të restaurohen, ndërsa në këtë lokacion afërsi të këtyre objekteve të ndërtohet një muzej i luftës dhe një qendër protokollare. Por nuk është ndërmarrë asgjë, është fat që nuk është rënuar apo nuk është dëmtuar në mos ekstreme ky objekt, sepse ka dëmtime anësore, prandaj institucionet duhet të veprojnë dhe jo vetëm ta propagandojnë që janë duke bërë për histori. Zonë tjetër që mbrohet me ligj i votuar nga ligjvënësit e kuvendit të Kosovës dhe bën pjesë në planin hapsinor për zonën e interesit e veçantë është fshati Kleçkë. Aty ndodhet kompleksi i gjithë dëshmorëve të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova.
Por, asnjë objekt tjetër për cilës ndonse me ligjparashinë nuk është ndërtuar. Tu kemi dëshmorë që kanë rënë nga gjitha anët e Kosovës dhe Shqipërisë. Kemi komandant Kumanovën që ka rënë nga Kumanova për të luftuar, kemi Agim Qelin që ka rënë nga Peja për të luftuar dhe kemi shumë heronjë dhe dëshmorë tjerë. Ka qenë, qëllimi tyre ka qenë liria dhe liria ka shumë dimenzione, po dimenzioni kryesor është dimenzioni human. Prandaj edhe këto komplekse memoriale duhet të trajtohen edhe në aspektin, në mënyrë të veçantë aspektin human. Në këtë zonë, pikrisht me dytetor të vitit 1998, janë regjistruar disa deklarata të rëndësishme në atë kohë nga gazetari Radio-Televizion të Shqipërisë, Nuhi Bytyqi. Bëhet fjalë për fjalët e thënë nga komandanti Kumanova dhe Agim Qela. Këptoj vlezërt e mi, kudo që janë, që të ndikmojnë luftën tonë të shenjtë, me gjitha format. E më shtarak i ushtrisë shlinimtare të Kosovës. Me fillimin e luftës, në teritorin e Republikës Kosovës, jëmë këthy nga prendimi dhe më kyç në radhë të ushtrisë shlinimtare të Kosovës, që ta kryja të borç që e kam si shqiptar dhe qytetari Kosovës ndaj kësaj tokë dhe ndaj këti popullit. Varezat e tyre tashmë ndodhen në kompleksin përkujtimor të dëshmorëve në Kleqk. Në hyrje të këtij kompleksi është vendosur edhe vetura me të cilën kishte udhëtuar komandant Kumanova. Rëndësia kësaj zone është e madhe dhe duhet institucionet të ndërmarrin hapa konkret që të realizojnë Muzeun e Luftës UÇK-s në Divjak, qendrën protokollare ku do të mund të mbaheshin konferenca vendore dhe ndërkombëtare në një zonë që ka vlera historike po edhe mjedisore, si dhe të realizojnë objekte tjera që i përcjellin si që janë pika informuese këtu në Kleqk. Përkundër kësaj rëndësie dhe përkundër obligimeve shtetërore që ka Kosova për të zonë, në kompleksin e dëshmorëve që bën pjesë në zonën e veçantë të mbrojtur, ndodhen edhe disa varreza të veteranëve të luftës. Nuk dihet nëse kjo zonë apo ky kompleks është i dëshmorëve apo edhe veteranëve të luftës. Ndonëse në ligj thuhet se në Kleqk ndodhet kompleksi për kujtimor i dëshmorëve, diçka tjetër shihet aty në realitet. Me një çështje serioze institucionale që do të krijonte një standard të trajtimit edhe të aspektit të varrezave të veteranëve, do të gjendej zgjidhja që në kuptimin që dëshmorët të kenë varrezat e tyre, veteranët të kenë varrezat e tyre, po të këto dyja mos të përzihen, për arsye se vlera e dëshmorit është vlera më e lartë e sakrificës për liri e heronjve, po kjo nuk do të thotë që edhe vlera e veteranit që ka kontribuar, ka qenë bashkëluftar i dëshmorit, është vlerë e ulët. Por kjo duhet të ndahet, të ketë varreza të caktuara për veteranët, ndërsa varrezat e dëshmorëve të mos cenohen, nga se historia shkruhet ashtu siç ka qenë dhe nuk mund të jetë pesha e njëjtë. Është Landovica, aty ku është krijuar kompleksi për kujtimor i dëshmorëve të UÇK-s shumë vite më parë. Nuk ka asnjë mbishkrim se sa ushtar kanë rënë dëshmorë në këtë zonë. Ka për na dalin dita ditës dëshmorë për shtohen. Mas 15 vite pas luftës, po është martir, pas 15 vite po bon dëshmorë vishte na ndohë kjo një të merë. Muzeu, si pjesë e këtij kompleksi, ishte përfshirë nga flaka dhe kishte mbetur ashtu. Ti shkon teli që duhet të zgjidhet. Në brendësitë të muzeut ishin disa fotografi të ish-ushtarëve të UÇK-s, por kompleksi në tërësi ka mbetur i papërfunduar ashtu si ai i Kleqkës. Ato pjesë që janë përfunduar tashmë kanë nisur të dëmtohen. Shumica këtive janë dëmtuar, kanë fjetë vene dhe kërkush merë për reparim, i lanë mshirën e Perëndisë,
këtu, përse që këtë kanë lujtë të vërrejtë. Ndërqimit si përshifët i dëmtun si në gjungëll, se si interesohet kush për ta. Punimet që shpërshifët i kanë bërë sa për shkele dhe shko për përfitime personale, si kanë bërë që rduhet, gjdo ku mu janë qamje. Këtë pjesën e kanë regullu këshi gjoja me dal ujtë, me qarkullu me pompa, po kjo asë njerë se kanë shumë funksional, pasi se asë ujtë më duke s'ka se s'ka asë qeshme për me pi ujtë, le e ma ujtë për me shumë në formë lumit. Oshtë merë një kompleksi dëshmorëve të kombit, tështë këtë gjendje është tërpë i përëndisë. Me sy të përlotur e me tone kritike, flet Celje Morina, i shushtari batalionit të partë të brigadës 125 UÇK-s, kur viziton vendin ku poshojnë bashkëluftetarët e ti. Prej që tu i të poshë janë vorezat e dëshmorve, këtu janë që kanë dhejtë për drini që kanë dole e vrasja pas luftës, kursa të atjertë gjithë janë për vdekje naturale për përëndisë, që kanë qitë përmi dëshmorët. Kjo për mu është s'ka ku qërë kuptimi, ja u vlerën dëshmorëve dhe shokëve tive. Oshtë një turpë se nuk e kanë definu numërin, sa janë me siguri ata që mendojnë keqën e këti vendit dhe jashtojnë për ditë, do ditë kanë janë a dy, se me shkërnu numërin të manë sa janë, ata nuk mund ma të shtohën. Këto e banë dikush me direktivat ku në drejt që di, ja u vlerën e ative djemve dhe vajzave më të mira këti kombi që e dha një jetën për të jetuar në atë lirë. Inshallah, në i herë vedisohëm si popull, po qysh po ma merë menja kërku hiqë si kemi, ku si respektojmë dëshmorët dhe martirë. Ne se kemi respektu të armën e fëmijëve tanë dhe se meritojmë asë lirinë. Në këtë hapsir, ku quhet kompleksi dëshmorëve, pushojnë edhe veteranët e luftës së UÇK-s. Ne jemi të shkelë me dy kombë, në gjakun e tive, vish për interesa personale, disa matrapazë. Nuk intereson se ka mujtë edhe vetaj më konë banvaki në mesin e tive. Më të e për të interesu jeta vetë, jo jeta qytetarit, bashkëluftetarit, dëshmorët, martirët që dhanë jetën, me punu qysh duhet për më arrit një Kosovë mi morë lakmi këtë bota. Për na vishë kontra, keqë që ma keqë vjetë për shkonë. Kjo është një të merë për mi dëshmorën tinë, dhe unë jem konë vetë fillim e marim luftë. Kur halal fëmijës temë, si abaj nëse më vjenë të vorezat për mi shokët mi, mund qitë, kur halal si abaj. Ashtu si në shumë komplekse të dëshmorëve, edhe në Rahoves në kompleksin përkujtimor të dëshmorëve nuk shkruan se sa dëshmorë janë rënë aty. Edhe aty nuk dihet numri i sakt i dëshmorëve, ndonse quhet kompleks përkujtimor i dëshmorëve aty pushojnë edhe veteranët e UÇK-s, të gjithë në një vend. Ky kompleks është ngritur diku në 100 vjetorin e shpallës pavarësisë së Shqipërisë, edhe ka qenë një ndër investimet më të mira, më të organizuara të realizuara deri në atë kohë. Mirëmbajtja ka munguar për një kohë bukur gjatë këtu dhe vetë familjarët janë detyruar që her pas here të kujdesen për varrezat e dëshmorëve të familjarëve të tyre. Në ndërkohë komuna ka angazhuar kompani që merren me mirëmbajtjen, kujdesin ndaj këtyre varrezave përmendorëve që për fat të keq në komunën Rahovesit janë bukur të shumta.
Nuk kemi pas një qasje gjithë përfshirëse në këtë drejtime, një qasje më të organizuar, po se cili komunitet, batalion apo zonë e luftës shu i ka organizuar vetë varrimet, ceremonit e ndryshme përkujtimore dhe familjarët kanë preferuar që të vrarët, dëshmorët e tyre, të jenë në vend banimin e tyre dhe kjo ka qenë një problem i madh, pastaj këtu është kriju edhe një, ta quaj kështu, kaos edhe në përmbajtje, edhe në formë, edhe në gjitha mënyrat tjera, për shkak se nuk i ngjan varreza varrezash, nuk i ngjan përmendorja përmendores. Mbase dikush ka menduar të vlerësoj edhe ata që kanë dhënë kontributin në periudha të ndryshme historike, kanë qenë anëtar të lëvizjeve të ndryshme ilegale që kanë përgatitur luftën shërbimtare, kanë qenë veprimtarë të ndalluar të çështës kombëtare dhe kanë dashur të bëjnë një farë barazimi ose një farë vlerësimi të kontributeve të tyre historike, por gjithsesi le ta vlerësoj publiku nëse është mirë apo është keq e gabuar. Nëse flasim për varrezat e dëshmorëve të rënë në luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës, atëherë do duhet të specifikoj, të dalloj kjo periudhë nga periudhat tjera, me gjithë faktin se të gjithë ata që kanë bërë diçka për çështjen e lirisë tonë, duhet të vlerësohen dhe të kemi respekt e nderim të përhershëm edhe për ta, njësoj si për dëshmorët, por secila periudhë i ka heronjt e vet. Prandaj duhet të japim vendin e merituar secilit në mënyrë që në brezat pas nesh ta dinë se këtu është zhvilluar një luftë, kjo është zhvilluar një periudhë e caktuar e betejës tonë të përgjithshme, domethënë në periudhën e ilegalit dhe përgatitjes luftës lirimtare dhe herojt e kësaj periudhe kanë qenë këta, herojt e kësaj periudhe kanë qenë këta. Një kujdes që ka munguar, ta quaj kështu, kujdes institucional, i është lënë vullnetit të individëve dhe të grupeve të ndryshme shoqërore dhe politike, prandaj ka ndodhur edhe kjo dukuria e varrosjes dhe përzierjes së varreve dëshmor dhe civil, gjë që nuk mendoj se na bën derë. Në Deçan ndodhen disa komplekse përkujtimore të dëshmorëve të luftës. Pas lufte më njëherë, kemi pas edhe për dëshmorët edhe për martirët që kanë një vend, po familjarët edhe për martirët, po edhe për dëshmorët nuk kanë pranuar që të jenë një vend. Kështu që i kemi të shkep në përgjitha fshatat edhe plakat përkujtimore të martirëve, po edhe dëshmorëve. Në fshatin Slup të Deçanit është një tjetër kompleks përkujtimor, porta e të cilit është ndërtuar me gur që simbolizon forcën e ushtarëve duke u gërshetuar kështu me kullat deçanase. Ky kompleks përkujtimor i rregulluar tash së voni mbaj një plak përkujtimore të emrave të martirëve të vrarë në këto anë, por nuk ka të dhëna rreth numrit të dëshmorëve të rënë aty. Një tjetër kompleks ishte duke u rregulluar në fshatin Irzneshë të Deçanit. Duket se çdo fshat mban komplekse përkujtimore të dëshmorëve, por si mbahet ceremonia e nderimit për të gjithë dëshmorët në një ditë? Si shumë komuna të tjera, datën 5 maj është dita e dëshmorëve dhe martirëve dhe gjithë atyre që kanë rënë për vendin. Kështu që te para 2 viteve ne kemi pas fshat për fshat, po asnjë fshat nuk e ka të njëjtën ditë. Pra jemi munduar që se të fshat datën e rënjes të dëshmorëve apo të martirëve të jemi pranë atyre të dashurit të tyre. Kështu që tani e kemi vendosur një datë, pas kësaj date, ne nuk na ndalën askush që të vim edhe më shpesh, sepse nga ky gjak ka ky mund na frymëzojm që të bëjmë më të mirën për vendin dhe për qytetarët e Kosovës. Në Glogjan të Deçanit, na priti ciceroni kompleksit përkujtimor Gjafer Sejfijaj. Gurthemeli i këtij kompleksi është vënë në vitin 2000. 22 vjet pas luftës, ende nuk është përfunduar ky kompleks, ashtu edhe si shumë të tjera. Kullë se kompleksit memorial i mungojnë shumë gjana. Një ndër matë kryesore është për të marrë shtetin mbrojtje, fatkesisht që nuk ka ndodhur hala, jo vetëm Glogjan, po kemi kompleksit memorial edhe tjera që janë në për Kosovë. Fatkesisht ajo nuk ka ndodhur,
shpresojmë që një të ardhme shumë të afërn do të marrë shtetin bikëqyrje komplekset memoriale gjithandë në Kosovë. Këtu në Borosën 86 dëshmorë, në mesin e 86 dëshmorëve kemi edhe 15 veteranë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, në mesin e atyne 15 veteranëve kemi edhe një valid të lupës, kemi baba dëshmorëve, fatkesisht nuk e kem pas një vend saktum në kupë të Borosën veteranë të lupës, edhe jemi ditëru që në mesin e dëshmorë të Borosën edhe veteranë të lupës, sepse jenë ma të afer me dëshmorë të kombit se sa me civil të lupës. Shumë afër rrugës kryesore ndodhet kompleksi për kujtimori dëshmorëve në shtime. Në këtë kompleks për kujtimor, është një plak, por pa të dhëna rreth numrit dhe emrave të dëshmorëve të rënë në këtë komunë. Në mesin e varrezave të dëshmorëve, shihen të dhëna të rënëve në vitin 2000, por që nuk kanë vdekur në luftë. Për dallim prej vendeve të tjera, këtu në shtime kanë ndarë një hapësirë për varrezat e veteranëve të luftës. Afër kompleksit për kujtimor të dëshmorëve, ndodhet hapësira e lënë për varrezat e kontribuesve të luftës së UÇK-së. Kompleksi për kujtimori dëshmorëve që ndodhet në Kamenicë mban emblemën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në këtë vend pushojnë dëshmorët e UÇK-së që kanë rënë përgjatë viteve 98 dhe 99, por jo të tjerët. Nuk janë të rralla ditët kur këto varreza vizitohen nga shokët e dëshmorëve, ata të cilët luftuan bashkë me ta, dhe këtë ditë ata nderuan veprën dhe heroizmin e tyre. Gavdi, lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës ka përfunduar në vitin 1999. Dhe të gjithë ata që janë vrarë në frontin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka përfunduar e gjithë epoka në vitin 1999. Pras pas vitit 1999 nuk ka dëshmor. Mund me konë viktimë, mund me konë burri mirë, mund me konë veteran, në UÇK-së e gjithë e tjera mos i përmeni, mirë po dëshmori i kombit ka përfunduar në vitin 1999. Për ata ne këtu i kemi vetëm ata që kanë vdekë në kohën e luftës dhe për luftën. Gjithë ata tash nuk kemi edhe, jo që s'ka hapsirë, po dhe nuk kemi lona hapsirë se s'kemi më nevojë. E për kategori tjera, ka hapsirë tjetër më mundon në mënyrë fizike, mirë po jo në kadrë të veteranë, të dëshmorëve të kombit. I përkullem çdo personi që ka dhënë sa do pak për shërimin e Kosovës, tu fillua familjet e dëshmorëve, veteranët, invalidët, popullata përgjithësi e ka ndihmuar dhe ka përkro. Mirë po, kategoria, kategorizimi ka dallim dhe janë tjerë. Nuk hin kodër zona dhe nuk bën me edhe nuk bën me ndodhë. Herojnët, luftarët, dëshmorët, viktimat civile e tjera, kanë hapsirat e veta, dëmonë, ato memorialet e veta ku janë varrosë. Ndërsa personat që kanë vdekë pas luftës, ose që kanë kalu dekada ndoshta pas luftës, ato do duhet varroseshin në hapsirat tjera. Qofshin hapsirat civile, qofshin funi legendën një hapësirë tjetër në bazë të asaj çysh e interpreton familja ose komuniteti ose bashkëluftarët ose mirë po të bën pjesë atyre
varezave ose komplekseve memorialeve të dëshmorëve mendoj që nuk është e drejtë. Një kompleks tjetër që është ndërtuar tash së vonë dhe u takon dëshmorëve të batalionit të Llapit ndodhet në fshatin Penu të Podujevës. Ky kompleks përkujtimor mbase mbetet shembulli më i mirë se si do duhet të duken komplekset e dëshmorëve. Pamja kësaj hapësire duket madhështore, ashtu siç ishte edhe vepra e heronjve të Kosovës. Megjithatë, diçka i mungon këtij kompleksi. Për këtë flet bashkëftetari këtyre ushtarëve që tashmë pushojnë në këto vareza. Po Zahir Bajaziti, Hakif Zeynullohi, vdiqen bashkarisht, më dhonë nuk i ndohë as vdekja. Tani mas lufte, ky kompleks kur u ndërtue, më dhonë Hakif Zeynullohi i sëllën e jeshtrat e tina i këtu, ndërsa të Zahir Bajazitit dhe Ilir Konushievsit ju. Para pak ditve e patëm rosin kur i këthyën i eshtat e Ilir Konushievsit, i këthyën në Prishtin. Realisht, dosht i eshtat e Ilir Konushievsit t'i në këtu. Edhe për rosin e eshtat të Zahir Bajazitit, duhet me ju bo pyetje familjarëve t'yne, që nuk është e pranueshme pse ata nuk janë në mesin e ushtarëve tyneve që e kishin edhe lider ushtarak shpirtënor e kishin Zahir Bajazitin edhe Ilir Konushievsin. Po teke politike, të liderve të ndryshëm politik, qysh kanë ditë me hinë me familje, me i përdur për interesa tyneve, dhe më dhonë ka shkaktu edhe të ndarja e të familjarë të dëshmurëve. Jënë tipike, jënë këtu politike këtu ndomje. Pra me një fjollë, ky kompleks pa ordhë eshtrat e Zahir Bajazitit dhe Ilir Konushievsit nuk do të ketë kuptimin e plotë. Varsisht prej preferencave të ndryshme politike dhe grupore, ka ndodha dhe një devijim, ta quaj kështu, historik, ose ndryshim i fakteve historike, për shkak se në vareza dëshmorëve janë varrosa dhe numri konsiderueshme i veprimtarve, i... Si ky rasti që e kemi këtu, për... Po, do të thotë kemi këtu veprimtarë dhe ushtarë të dalluar të ushtrisë qendrore të Kosovës, që kanë vdekë pas vitit 99, pas përfundimit luftës, janë varros në këtë kompleks. Po që i spjegon në ajtë që u konë ushtarë, u konë ushtarë, qaj që su konë e kanë bo me të njofë shumë e thonë dëshmore, shka kanë bo dalavere, mi të regu historikën që shduhet. Se historia jonë që shpeshon në shtytonin, sa jemi gjallë, pendrojnë. Për fatë keqë, dhe mëhonë, ka ndodhë një farë ndarje, kështu politike, ideologike dhe sa u përket memorialeve. Jo vetëm në simbolikat e tyre, por nga njëherë dhe në hapsirat e tyre. Dëmtonë atë konsensusin social, shumëhonë ose konsensusin vleror, sepse rrëf vlerave të luftës duhet të kemi konsensus. Nuk mund të kemë ndarje rrëf një ideali ose rrëf një heroizmi ose rrëf një punë gjigante që është bërë për me kriju e lirin e këti vendit. Në këtë aspekt nuk bënë me pas ndarje. Në lagjën Shqipol të Mitrovicës ndodhet kompleksi për kujtimori dëshmorve të rënë në këtë vend. Varezat e tyre janë në këtë gjendje.
Të dhënat e varezave të këtij kompleksi kanë filluar të fshihen. Portretet e ushtarëve të vendosura në këto vareza ja si janë. Memoriali ka funksionin e përkujtimit përhershëm. Nuk është përkujtimi përkohshëm, por përkujtimi përhershëm i të rënëve ose viktimave të luftës. Por një pjesë e madhe e komplekse në Kosovë si rezultat të mungesës qasjes serioze institucionale apo përkujdesjes institucionale është lënë në dorën e iniciatorëve apo vetë protagonistëve të luftës, të cilët i kanë realizuar në mënyrë vetanake apo edhe me mbështetje teknike të institucioneve, po jo në mbështetje në aspektin ideor, dhe më shumë ato komplekse janë bërë me improvizime. Edhe gatishmëria dhe qytetarëve çdo kujt me dhon mjete për ndërtimin e tyre. Kështu që shpesh herë ndoshta edhe kjo bën në baza vullnetare, edhe kvaliteti i atyre ndërtimeve nuk ka qenë në nivelin e duhur, por mbi gjitha problemi është se ato janë ndërtuar, por nuk është menduar se si do të mirëbohen apo kush do të mirëbohen. Gjithçka deri këtu që ka ardhur, pi shef në sot këto varrezat e dëshmore, ka ardhur me vullnetin e qytetarëve të komunës Dardanës, me një komision që ka qenë më herë pas luftës i formuar dhe kemi marrë iniciativën për ndërtimin edhe të labidarve që janë kodër të komunës Kamenicës gjithandej. Dhe kemi arrit deri këtu. Mirëmbajtja nuk është e kënaqshme, këtu deri dikun ka arrit, një përfundim kështu që si po shifet, mirë po kryesisht labidarët nuk mirëmbohen mirë dhe janë damtu bisa besa dhe disa që kanë qenë të regullum, janë damtu e mermeri, janë damtu e gorë që kanë qenë. Në shumë raste ka ndodhë që për fat keq cilësia e punimeve të jetë jo në nivelin e dëshirueshëm. Si përngjan një kompleksi si duhet, se nuk e ka mirë mbajtjen, ka dëmtime të mëdha. Janë disa të cilat duket që nuk do të mbijetojnë historisë për me u shëndrun monumente historike ose monumente do të thotë në trashëgimi historike. Mendoj se kjo ka të bëjë me kulturën tonë të përgjithshme për rujtjen e trashëgimisë tonë kulturore dhe historike. Kemi thënë dhe themi vazhdimisht se këta janë vlerë e veçantë, janë njerëzit që kanë bërë dhe kanë dhënë më shumë ti për këtë vend, prandaj edhe meritojnë që të bëhet, të nderohen, të përkujtohen gjithmonë. Asnjëherë nuk kanë investuar institucionet për këto komplekse, po kanë investuar kryesisht qytetarët, mendimin e tyre, mendima, dhe është orderin këtë situatë që jemi tani. Likoshan është ai memoriali. Atje janë në formë si në formë piramides edhe janë me xham. Edhe kur i kum pa xhamat e thyer, më njëherë kum thon po çka kanë menduar ata që kanë bërë me xham ata. Xhami nuk është material i qëndrueshëm, është material i brisht. Edhe ajo zëvendësimi i xhamit pasandej gjithmonë kushton, edhe nuk është që vetëm kushton, por kushton edhe emocionalisht, pse më u thyë. Këtu vetëm edhe këtu kanë vjedhë si çdo ku edhe në vorreza dëshmorëve. Dhe kjo është pasqyrë e gjithë neve shqiptarëve. U kthyem në kompleksin përkujtimor të Landovicës, aty ku ndodhen edhe dy varrezat të shqiptarëve të rënë në luftën e dytë botërore. Po bëhen më se 60 vjet që nga përfundimi i luftës së dytë botërore dhe emrat e të rënëve në atë kohë mund të lexohen për dallimet të dhëna të ushtarëve të rënë në luftën e fundit në Kosovë, që tashmë kanë nisur të fshihen. Kjo flet shumë për materialin e përdorur gjatë punës për ndërtimin e këtyre varrezave të dëshmorëve. Cilësia e punës që bëhet është tepër e dobët. Edhe ndoshta ato punimet e aty në epokave më hershme që përmendet, ndoshta kanë qenë më cilësore. Këtu do të më koni korps me lule, sen më kon vetë në vende të tjera, ku nuk kanë dëshmorë, kanë lakmi t'i kenë edhe ata dëshmorë. Mjaftë sjellë lirinë,
i kishin mi mbajt lyqe. Dëshmorët e kombit e meritojnë respektin më të madhin që ne mundëm me përmja voti kuj. Ato duhet të ndërtohen asisoj që të kenë vlerë të përhershme, e mos të kenë vlerë kështu të përkoshme ose momentale. Çështja e përkujtimit të dëshmorëve të heronjve, vlerave të lirisë, është vlerë universale, pra për arsye se liria është vlerë universale dhe ne nuk duhet të lëshohemi në nivelin që kompleksin memorial të trajtojmë nga aspekti i ngushtë provincial, por këto të trajtohen në aspektin universal për arsye se vlera e lirisë është, po them, prapë vlerë universale dhe një vlerë arkitektonike që paraqitet në këto komplekse duhet të jetë vlerë që qëndron kohës dhe është e pranueshme edhe për gjenerata të tjera, po edhe për vizitorë të vendurën ndërkombëtar. Ka shumë memoriale të cilat duket se vizitohen vetëm në ato ditë përvjetor, domthonë të shënuara, edhe atë ditë rregullohen ose pastrohen, mos anaj pjesa tjetër mbetet pa ndonjë përkujdes të veçantë. Këtë rrugëtim po e përmbyllim me hapësirën që dikur njihej si pjesë e kompleksit i ndërtuar me 1961 për të nderuar ushtarët partizanë të rënë në luftën e dytë botërore. Në një hapësirë të këtij kompleksi tashmë ndodhet varri i presidentit Trugova. Në anën tjetër të këtij kompleksi ndodhet ishi burgosuri Politika Demdemaqi dhe disa veprimtarë të tjerë. Krejt poshtë kompleksit ndodhen edhe disa varreza të veteranëve të UÇK-s dhe të vrarëve në incidentin e Kumanovës. Unë pe që jam drejtar të paktën që 3 vite, së paku 5 herë kam bën kërkesë në Komunën e Prishtinës, të takuar me kryetarin e Prishtinës, që në qoftë se s'ke mundësi gjithë dëshmorët me prunë, me të caktuar një prunë, ku do të kem gjithë dëshmorët në Prishtinë, në kryeqendrën e Kosovës, të paktën ato varrezat të dëshmorëve që janë, ato t'i rregullojmë dhe ta bëjmë një park memorial ku do të ishte varri i presidentit, varri i Demdemaqit edhe varrezat e dëshmorëve. Ai memoriali i Lënqës dhe pjesa tjetër të ishte edhe rekreative, po edhe një qendër ku dhe një vizitor jashtë kur vindet me pas, ku me shkua me pa diçka. Rreth 4 vjet më parë në Komunën e Prishtinës është deponuar një peticion nga banorët e kësajane për t'i larguar këto varreza nga kjo hapësirë, por asgjë nuk është ndërmarrë që nga ajo kohë, madje këtu vetëm sa shkon dhe shtohet numri i varrezave të veteranëve të UÇK-s. Gjaja ma keqe ose ma shumë tunga e Prishtinës është aje pjesë ku nuk gjithçka mund të ketë vetëm rregull, vetëm vlerë, vetëm krenari në kohë. Memorialet në rend parë janë për me përkujtue të vdekurit ose të rënit, edhe për me u shprehë respekt. Prioritetet do duhet të ishte konservimi dhe restaurimi i kullave të rezistencës, nga se historia është krijuar këtu, rezistenca është krijuar këtu. Kjo vetë shtypia flet, kjo vetë të regonë se që ka ndohë, pamja e saj të regonë se që ka ndohë. Serbia me qëqarlëkun e saj në pamundësi që të mere direkt me ata që ishi në armë, është marrë me fëmi, me grashtat zona. Kanë dhënë jetën për të njëjtin qëllim, janë vratë njëjtën kohë, meritojnë të gjithë të njëjtin tretman. Qysh 400 trupa edhe me mirë në kitë gjenje është masë e adhemshme. Qysh i jenë këtë armaturat pa për në halo, këtë mure, në veç përmendurja e Vilan Vakirit të në reqë, tjetër sanë të nukë. Si
se me dit brezat pasashtan ta din histori çka kanë bëu ata barbar. Se nëse i lëm kështu ne përzhdukëm edhe historinë tonë. Sepse ne ja kemi hap shtetit, ja kemi shku historien këtu. Shteti se pranon. Shteti po neglizhon.